Bismillahirrahmanirrahim të dashur vëllezër dhe motra ku do që gjeni. Asalamu alaykum wa rahmatullah. Mirësevini në programin tjetër të radhës me njërin nga imamët tjerë të radhës, nga katër mezhebet e njohura, imami i tretë me radhë. Është ai i cili themeloi shkencën e usul el-fiqh. Është ai i cili u titullua imam, kategoria më e lartë në tefsir edhe në hadith. Është ai i cili themeloi mezhebin e tij, njërin nga katër mezhebet e njohura në Islam, që deri më ditën e sodit punojnë të gjithë njerëzit dhe gjithë besimtarët musliman anë mban dunjas me të. Është personi i cili shënoi Ar-Risala, një nga librat që mbet me rënj në historinë islam. Përderisa punoi si jurist dhe gjykatës, u njoh me drejtsinë e tij dhe shkathësinë e tij. Ja 1200 vite nga vdekja e tij, nga kokët e muslimanëve nuk është fshi. U afrua te njerëzit me butësi dhe bujari, e u afrua te Allahu me ibadet dhe me dituri. Imam Shafi'i radiallahu ta'ala anhu wa arda. Mirsevini. Ky imam lindi në Gaza të Palestinës së sodit, në vitin 767. Ky ishte jetim dhe nëna e tij e edukoi në mënyrë më të mirë që është e mundur. Në moshë 7 vjeçare mësoi Kur'anin përmendsh dhe më pas u ngjit për të mësuar El-Muwatta të Imam Malik. Në moshën 10 vjeçare përfundoi edhe me librin e madh të hadithit El-Muwatta. Ishte i afërt i pejgamberit Allahut sallallahu alaihi wasallam, nga se gjyshërat dhe shtërgjyshërat e dyve takoheshin te Abdul Menaf nga Qurayshitët. E pejgamberi Allahut kishte thënë: do të linde njëri nga kureshitet i cili do të mbuloj botën me dituri. Lumë për ne për këtë imam. Për para se të mbushte të 20-tët, u bë mufti dhe filloj të jape fetva. Pra dekretin mori nga shumë djetarë të kohës për shkathësin dhe aftësin të cilën kishte. Mori përsi për regjistrimin e gjitha haditheve dhe nxjerrja e konkluzave nga ata. Pra në usul el-fiqh. Të boj midis hadithit, fikut dhe më pas shëndroi në usul el-fiqh. Diku mbas mboshës 10 vjeçare, nëna e tij e dërgoi te Imam Maliku në Medinë që të mësonte Islamin. Ai e pyeti shehun e madh të Medinës, duke i thënë: "O shehu im, a më pranon që të mësoj te ti? Djalë i mirë, ti je ende i vogël dhe nuk ka kush ta lexon librin tim, pra el-Muwatta." "O Imam i madh, unë do ta lexoj." "Më thuaj nga dëshiron që t'ja nis." Imam Maliku ja caktoi kapitullin: "Ky djalë është i vogël." Filloi t'i lexojë nga libri i vet Imam Malikut, pra nga libri El-Muwatta përmend. U habit Imam Maliku me shkathësinë dhe aftësinë e këtij djaloshit. "Biri im, Allahu ta paska mbushur zemrën me nur të diturisë. Mos e prish atë me terë të gjunahave." Transmetohet nga Imam Shafiu radiallahu anhu se nuk ka pasur nevoj asnjëherë që ta lexoj dyher një faqe për ta mësuar përmendsh. Bile thuhet edhe në atë se ka vënduar dorën e tij të majt mbi faqen e majt me qëllim që mos ta mësoj përpara faqes së djathtë. Udhimet e Imam Shafiut radiallahu anhu: nga Gaza për në Medinë, nga Medineja për në Mekë, nga Mekkeja për në Irak, nga Iraku për në Jemen, më pas nga Jemeni, sërish për në Irak, sërish për në Mekë dhe më pas erdhi në Egjipt ku edhe vdiq. Pse ishin të gjithë të udhëtimet? Vetëm për të mësuar dijen e Allahut dhe librin e tij. Erdhi në Irak dhe mësoi të gjithë mezhebin Hanefi, duke ju fokusuar dhe qasur imamit të madh Muhammed Shejban. 9 vite me radhë ligjëroi në qave. Me vitet e plota ishte kadi dhe gjykatës në Jemen, mësues e Imam Shafiut radiallahu anhu. Në Mekë, Sufjan ibn Ujajna el-Hilali, Muslim ibn Khalid el-Zenji. Në Medinë, Imam Maliku radiallahu anhu, Ibrahim ibn Sa'id el-Zuhri. Në Irak, Muhammad ibn Hasan al-Shaybani, Waqia ibn Jarrah al-Kufi dhe shumë të tjerë. Doktrina e mezhebit Shafi'i. Po ashtu edhe në mezhebin e tretë, pra flasim për Imam Shafiun i cili merr për bazë Kur'anin, Sunnetin, Ijmain dhe Kiasin. Dallimi i Imam Shafiut në këtë kontekst është përveç se bën istinbat dhe usul fiqh, pra tenton të bëj konkluza në përmes kiasit dhe në përmes analogjisë ndryshme, duke munduar të jape fetfa për çështjet të cilat deri më atë kohë nuk kishin fetfa ende. Ai shkroi librin e tij Ar-Risale, në të cilën vendoi bazat kryesore të mëdhebit të tij dhe bazën e usul el-fiqh. U kthye në Egjipt për të vazhduar jetën e tij dhe qëndroi në xhamin Amr ibn el-As në Kairo, në të cilën jo vetëm se qëndroi aty, por ai u bë edhe mufti. Kështu u shëndrua Egjipti dhe vatani i parë për përhapjen e mëdhebit Shafi'i. Edhe sot e kësaj dite në Universitetin Al-Azhar mësohet doktrina
dhe medhebi i Imam Shafiut radiallahu anhu. Në zonët si të Imam Shafiut radiallahu anhu, një listë tërë me emra të shumët, po i veqëm disa nga ata. Themeluesin e medhebit të katër në Islam, Ahmed ibn Hanbel radiallahu anhu, njëri nga zonët si të Imam Shafiut. Abu Ibrahim ibn Ismail ibn Yahya al-Muzani al-Masri. Al-Harith ibn Asad al-Muhasibi. Si dhe shumë të tjerë. Përhapja e medhhebit Shafi'i filloi të bëhet përhapja në formë jashtëzakonisht të shpejtë në Egjipt, në Sudan dhe më pas kaloi edhe në gjysmën tjetër të Afrikës. Pjesërisht arriti deri në Sham, pjesën nga Bagdati, kaloi në Yemen, si dhe disa nga shtetet muslimane të Rusisë së Sotme. Punimet e Imam Shafiut radiallahu anhu, një sër dhe sër botimesh me të cilët kanë mbushur historinë islame dhe bibliotekën e çdo muslimani. Ar-Risala e reja dhe Ar-Risala e vjetër. Për shkak se disa vjetra të fetvave të tij të cilët i shënojnë në Irak, me kthimin e tij në Egjipt, bëni rishikimin e tyre dhe korrigjimin e tyre. Nga kjo doli Ar-Risala e thanje, gjithësisht Risalja e dytë. Libri El-Ikhtilaf, gjithësisht kundërshtimi Imam Shafiut me Imam Malikun. Libri tjetër me radhë është Sifatul Amr wan Nahy. Kitabul Ahkam El-Quran. Kitab Fadail El-Quraysh. Kitab Jama' El-Ilm. Bayan Fardullahi Azza wa Jall. Kitab Ibtal El-Istihsan. Si dhe shumë libra të tjerë. Devotshmëria e Imam Shafiut radiallahu anhu. Si çdo imam tjetër, po ashtu dhe Imam Shafiut jashtëzakonisht i devotshëm, adhurues i Zotit dhe nënshtrues ndaj tij. Lexues i Kur'anit çdo ditë nga një hatme e për Ramazan nga dy. Faleshte diku 1/3 të natës. Meditonte shumë për dituri dhe për Allah. Kur lexonte ajete që flasin për mëshirë, luteshte për mëshirë ndaj vetvetes së tij dhe gjithë besimtarëve. Kur lexonte për ajete të cilat flasin për dënimin e Allahut, kërkonte falje për Allahut për veten e tij dhe gjithë besimtarët e tij. Bujaria e Imam Shafiut radhiyallahu anhu. Të gjithë dietarët muslimanë janë bujar. Transmetohet se Harun al-Rashidi kishte dhënë një ditë prej ditëve 2000 dinar që të mundet të imbuloj kostet e tij dhe harximet e tij. Përderisa lëshoi pallatin e tij, i shpërndau të 2000 dinarët në punëtorët e tij, pastruesit e tij dhe njerëzit të cilët kishin nevojë për. Si duke ishte një ditë e Imam Shafiut radiallahu anhu. Pas namazit të sabahut, uleshte me personat të cilat mësonin Kur'an. Mbas saj, shkonte grupi i Kur'anit dhe vinte grupi i hadithit, deri diku në paraditën e vonshme. Më pas falshin namazin e drekës dhe vazhdonte me pjesën tjetër të nxënësve të cilët debatonin dhe merrshin fetva nga Imam Shafiu. Më pas kalonte te grupi i nxënësve të cilët mësonin arabistikën. Më pas ndante kohë për njerëzit të cilët pritnin rend që t'ju japë përgjigje dhe së fundit merrte kohë për vete për leximin e Kur'anit të tij dhe ibadetin. Thënjet e Imam Shafiut radiallahu anhu. Ai cili dëgjon me vesh bëhet transmetues. Ai cili dëgjon me zemër bëhet i vetdijshëm. E ai cili këshillohet me veprat e tij ullzohet. Dija është ajo të cilën përfiton prej saj, jo ajo e cila memorizohet në krye. Budallai jeton për të ngrënë, i mençuri ha për të jetuar, ndërsa besimtari lutet për të fituar. Sikur të gjithë krijesat tjera, edhe Imam Shafiu shijoi vdekjen e fundit, pas të cilën më nuk ka vdekje tjetër. Ai vdiq të njëjtën në mbrëmje, në vitin 820 të erës sonë. Ai vdiq në moshën 54 vjeçare. Natën e vdekjes të gjithë u grumbulluan te Imam Shafiu për të dëgjuar vasietin dhe testamentin e tij të fundit. Dhe ai ju tha: "Unë po largohem nga kjo dynja dhe unë po ndahem nga vëllezërit e mi, që t'i takoj punët e mia të këqija dhe të qëndroj përpara Zotit tim të madh. Nuk di nëse shpirti im do të futet në xhennet ta e përgëzoj që tani, apo do të futet në xhehenem që ta e ngushëlloj që tani." Të dashur vëllezër dhe motra kudo që gjeni, në qoftë se një imam i kalibrit të tillë tutet për shpirtin e tij dhe tutet për natën e varrit të tij, e çmbeti për mua dhe për ty. Allahu na i falë. Selamun alejkum ورحمه.